Dronët që është katrojnë tanke, mjetet të blinduara dhe sisteme antiraketore janë tashmë në duart e forcave të armatosura shqiptare. Dërgesa e pare dronëve luftarak bajraktar të bëdy, kanë britur në vendin tonë më herët se sa ishte parashikuar zyrtarisht. Ministrin brojtjes, Niko Peleshi ka shpërndar në rjetet sociale fotografi të dronëve të armatosur, ku njofton se prej dy ditësh ka filluar montimi dhe paralelisht për kryet instalimi infrastrukturës mbështetëse për operimin dhe kontrolin e tyra. Ky zhvillim jo vetëm që rrit aftësitë e mbrojtjes së Shqipërisë, por shërben edhe si dëshmi angazhimit të vendit për të garantuar sigurinë kombëtare dhe për të përmbushur standardet më të larta të mbrojtjes, shkruan Peleshi. News 24 mëson se stacioni i kontrollit oksor për dronët e njohur si Bloku Taktik 2 është instaluar në bazën ajrore të NATO-s në Kucov, e cila pritet të inaugurohet me praninë e përfaqësuesve të aleancës dhe autoriteteve shqiptare të hënën më datën 4 mars për të vendosur në funksion këtë teknologi të avancuar, tri ekipe nga forca tona të armatosura kanë ndjekur kurse intensive nga instruktorët turqë në Turqi për të komanduar një dronë të tjilë. Ekipi është i përbërn nga tre persona, nga komandanti, piloti dhe një operator. Krye Ministri Edi Rama ka deklaruar se Shqipëria ka bërë kërkes për blerje në total të gjashtë dronëve të armatosur nga kompania turke Bajkar. Nuk djetë sa i ka kushtuar Shqipëris një dronë, pasi kontrata ka statusin e një dokumentit të klasifikuar u por shefi qeveris është shprehur se janë blerë me të të leverdishëm, pa dhonë shifër konkrete. Për të blerë dronin e pakapshëm nga radari i cili fluturon në djetra kilometra lartësi nuk është as pak e letë, pasi lista e pritjes nga shtetet të cilat duan të blejnë dronut me famë bajraktar është e gjatë.